Mirëmëngjes për gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Do ta nisim së bashku me Shtypin e shkruar për të vjuar më pas me lajmet, me edicionin informativ. Gazeta e parë për ditën e sotme është Gazeta Shqiptare, e cila hapet me këtë kryetitull: Basha hetim krimeve, Rama vot më datë 30. Kryeministri nuk të riqemi e diela tjetër do t'jetë ditë normale. Kryetari i Partisë Demokratike Vangjosh Dako i dha Vdylave 4 leje ndërtimi. Rama pritet me protesta në Sarand, Veliaj votojmë ata që ndërtojnë jo djegin, në faqen 2 dhe në faqen 3 të gazetës shqiptare. Ishte për ndjekurit kësti 3 për 800 trashëgimtar, emrat e përfituesve, lista me të afërmit e 300 të dënuarve, ata që marrin parat duhet të dorëzojnë certifikatën dhe numrin e llogarisë bankare. Listën e plot e keni sot në gazetën shqiptare në faqen 10 dhe në faqen 11 të kësaj të përditshme. Përgjimet dosja 339 pyetet në prokurori deputeti e Partisë Socialiste që u përmend nga Bild në faqen 8 detajet. Meta i dërgon letër kuvendit, dekreti shmang konfliktin civil. Në faqen 4. Tension në gjyq për plasjet në KZ-n e Burrelit e Klosit, 2 protestues në burg, 4 në arrest shtëpie në faqen 8. Dëmet në aksidente për vlerat deri në 100.000 lek, pagesa për 2 javë. Rregulloria e reja më fës në faqen 6. Banka e Shqipërisë rregullat e reja për individët me më shumë se një kredi, kufizim veprimesh në faqen 7 të gazetës shqiptare. Në suplementin Milosau sot do të mund të lexoni letra nga internimi politik e dashura Milen. Epistolari i studiuesit Mark Ndoja në mes të viteve 60 në Zvërnet, përballja me Kosovën nga Meri Lalaj, veti nga Artit nga Benandoni. Shohim dhe opinionet e ditës në gazetën shqiptare. Opinioni i parë vjen nga Fatos Çoçoli, çunat problematik. Në faqen 21 do të mund ta lexoni të plot. Nga Bernd Regert në faqen 22 do të mund të lexoni opinionin me titull Samiti të pashpresve dhe të paaftëve për vendime. Këto ishin titujt kryesorë të gazetës shqiptare, të nderuar shikues. Nga gazeta shqiptare do të kalojmë të radhë tek e përditshmja Panorama. Titulli kryesor i kësaj të përditshme: Ndryshimi me ligj kompensimi, pronarët që marrin 100% të parave zbardhen ndryshimet në skemën e kompensimit të pronave, rastet kur kompensimi do bëhet i gjithi në para dhe 4 skemat e tjera për 18.000 vendimet me faturë në faqen 8. Vjojmë mëtej. Loja e KQZ me numërimin e votave në hotele private, Meta përgjigje kuvendit, s'ka zgjedhje në 30 qershor. Presidenti, letër parlamentit, Rama, pluralizëm, kur populli zgjedh me vot, gjykata arrest shtëpie për Bart Spahin. Faqen 2, 3, 4, 5, 6 dhe 7 të gjitha këto informacione. Deputetët e Partisë Socialiste në përgjime për blerje votash, ndragjë në prokurori, qefalia dhe gjyknuri në fushat. Takimi me Paqramin dhe artistët e internuar të festivalit 11, si na çoi partia në bazë në 74-ën, rrëfimi artistit Mjellaq Kora për turneun pas pleniumit të 4-të, në faqen 18 dhe në faqen 19. Kreu i opozitës Lulzim Basha me Ramës mund të negociohet e të ketë zgjedhje është për tevullin e titim në faqen 3. 500.000 euro leje me dokumenta falso blokohet hoteli në Imar në faqen 11. Mjaft mban titullin shkrimi nga Edmund Tupja në rubrikën Vath në vesh në faqen 17 do të mund ta lexoni të plot këtë shkrim. Ndërkombëtar flisni sot, jo nesër. Mban titullin opinioni nga Ndue Dedaj, të plot do të mund ta lexoni në faqen 17 të gazetës Panorama. Këtu kemi përfunduar edhe me të përditshmen Panorama, të nderuar shikues, për shkuar këtë radhë tek gazeta Tema. Titulli kryesor i kësaj të përditshme: si u shmang plani i kopshëm për një 2 prill të dytë në Shkodër.
Pra pas Kenat, çfarë ishte parashikuar dhe si dështoi një manovër që tentoi pasoja tragjike, çfarë nuk u pa gjatë përplasjes me polici ditën e njëjtë, telefonatat dramatike, edhe pse Voltana Ademi ndryshoi taktik në fund të incidentit. Ilir Meta kërcënon parlamentin, do të marrë vendime edhe më të forta. Biznesi amerikan jasa ka ndikuar kriza politike në investimet e huaja në faqen 6. Nga sporti, analiza ja kush janë kundërshtarët e ekipeve shqiptare në Europë, në faqen 18 dhe në faqen 19, dosier Shqipëria etnike e Ali Pashës në jug të Shqipërisë në faqen 10-11. Moneda e Mark Zuckerberg që mban emrin e një partie shqiptare në faqen 16 dhe në faqen 17. Leka Bungo, Stalini këshillon për 21 janarin jo 4, por 400 të ishin vrarë, vion në tema javore publikimi veprës satirike, cila sjell humor të freskët, duke ngërthyer aktualitetin me ngjarje dhe personazhe historike në faqen 12 dhe në faqen 13 të gazetës Tema. Protestat që frymëzojnë nga Berisha, por ngjajnë me Bashën, ban titullin editoriali nga Merobaze, do të mund të lexoni sot në faqen 8 të gazetës Tema. Përse jemi gjithmonë të fundit? Një opinion ky nga ish presidenti Bamir Topi në faqen 14 dhe në faqen 15, do të mund të lexoni të plot. Luftë dhe paqe e Lloyd Trump nga Peter Philip, do të mund të lexoni në faqen 8 këtë opinion. Këto ishin dhe titujt kryesor të gazetës Tema, të nderuar shikues. Nga gazeta Tema do të shkojmë të radhë tek Koha Jon. Koha Jon sot hapet me këtë kryetitull zyrtarisht qeveri mafioze. Ulsi Manja, kryetari i Komisionit Ligjeve dhe njeriu që ka marrë përsipër zbatimin e ligjeve në drejtësi pas publikimeve në Bild, duhet ishte marrë në nënhetim penal ose të ishte arrestuar nga prokuroria. 4 ditë pas publikimit përgjimeve të Bild, asnjë nga zyrtarët e rilindjes që u kapën duke manipuluar zgjedhjet me bandat kriminale nuk është në nënhetim apo i arrestuar, ndërkohë që arrestohen ish deputet të opozitës vetëm pse reagojnë kundër qeverisë në mitingje. Media ndërkombëtare jep alarmin për prag lufte civile më të rrjedhë qershor në Shqipëri për shkak se kryeministri urdhëron votime me një parti në faqen 2. Presidenca i përgjigjet Komisionit Ligjeve nisma kundër dekretit verbëri politike në faqen 2. Kryetari i PD-s Basha, trafikantët e drogës drejtojnë ekonominë dhe qeverinë. Jemi në gjendje alarmi në faqen 8. Media e re Euronews, Shqipëria në prag të kolapsit institucional në faqen 7. Barspahia lihet në arrest Shtypie, Partia Demokratike u rikthyen gjyqjet e diktaturës në faqen 4 dhe në faqen 5. Kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu, Rama nisi përplasjen shqiptarët do ta ndalin në faqen 7. Nën kryetaria e LSI-s Erisa Xhixho, Rama krijoi përçarjen protesta kudo kundër votimeve moniste. Letra politike për deputetin e Partisë Socialiste Shemsi Prençi, shumë i degeneruari dhe mashtruesi tipik Ulsi e vërteta doli në faqen 14 të gazetës Koha Jon. Këto ishin dhe titujt kryesor të gazetës Koha Jon, të nderuar shikues. Nga Koha Jon ne do të shkojmë të radhë tek e përditshmja sot. Titulli kryesor i kësaj të përditshme: 12 agent të FBI-t në Tiranë për SPAK dhe BKH nxjerrin jashtë loje hetuesit shqiptar, nisin lëvizjet për të shfarosur korrupsionin në nivel politik. Shpërthejnë përplasjet mes institucioneve të drejtësisë, KLP kritika ndaj KPK-s për vetingun e Olsian Çelës, sherr me KLG për godinën. Plas sherri në Partinë Demokratike, Sali Berisha sul me akuza Lulzim Bashës për distancimin nga dhuna, ultimatum të ndizet flak vendi para 30 qershorit në faqen 2 dhe në faqen 3. Zbardhet strategjia e re e Partisë Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim për KZAZ, plan për të bllokuar qendrat e votimit në 27 bashki përplasje si në Shkodër në çdo takim të Ramës. Fatos Klosia si ndërkombëtar detyruan Lulzim Bashën të tërhiqej nga dhuna. SBA ka dosje për çdo politikan, përgjon lehtësisht nga Washingtoni në faqen 5.
Meta i terrorizuar kërkon me çdo kusht konflikt për të shpërndar parlamentin, sulmon Komisionin e Ligjeve nga frika e shkarkimit. Edi Rama, Meta dhe opozita po nxisin përplasje, trumbetojnë vetëm vitin 1997, e dinë se Bashkimi Evropian kërkon arrestime nga drejtësia e re në faqen 8. Dramës Shqipet i jepet përparësi në teatro. Autorët shqiptar janë braktisur nga Dimitër Orgocka në faqen 18, nga Kora Plazani. Basketbolli shqiptar do të prezantohet me 7 ekipe në rang ndërkombëtar, nuk ndalemi para vështirësive në faqen 20. Sistemi bankar me syt nga lindja largohen europianët, fuqizohen turqit dhe arabët, dështon parashikimi Gensekos për rritjet të kreditimit në faqen 12. Shohim komentet dhe analizat tani në gazetën Sot. Agonia e një presidenti nga piroprifti, nga Besi Bekteshi, nuk kanë respekt për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kanë frikë dhe urrëtie të friksuar. A do të pranoj Meta sfidën e Monikës për kreun e LSI-s? Nga Bardhyl Beko ky shkrim. Të gjitha këto komentet dhe analiza do të mund t'i lexoni në faqen 16 deri në faqen 17 të gazetës Sot. Këto ishin dhe titujt kryesor të gazetës Sot, ishte faqja e parë e kësaj të përditshme. Tani do të ndalemi tek panorama sport, e përditshme më e madhe sportive në vend. Titulli kryesor: Lullaku SMS Partizanit më josh Liga e Kampionëve. Sulmuesi i kombëtares del hapur, pritet të jetë goditja e të kuqve. Kosovari më afër drejtuesve u ikën nga duart një bomber brazilian në faqen 2. Tirana i bën presion në Ngos me Dungën, zbardhet plani në faqen 3 të gazetës Panorama Sport. Neziri drejtuesit e luftëtarit janë të turpshëm, nuk japin rrogat në faqen 6. Sulmuesi Bushiç ka një ëndër me Teutën të sfidoj Hajdukun në faqen 6. Braziliani Roger, një mister të Kuksi, 2 Elbasanas duan të bindin gjokën në faqen 4. Idrizi Daja i rrall, lekët kokër më kokër. Flamurtari, kriza në Vlorë, presidenti vion me premtime për lojtarët dhe trajneri në faqen 5. Dasmë madhështore, Hysaj e djeg në Shkodër në faqen 22, në Kalan e Rozafës, detajet e dasmës Hysaj. Goditja e vitit, Juventusi bind Matis dhe Liktin në faqen 14, nga Interi Conte shpërthen të Marota, tani do edhe Insinjën në faqen 19. Trajneri Gianpaolo premton Milani jemi bukur dhe fitues në faqen 15. Brazili me pesye, sot nata e Argentinës nga Kopa Amerikës në faqen 21 të gazetës Panorama Sport. Këto ishin titujt kryesor sa i përket shtypit të shkruar, të nderuar shikues, por përpara se të ndahemi ne do të ndalojmë edhe një herë për të parë titujt kryesor të gazetës shqiptare. Basha hetim krimeve, Rama vot në datë 30. Kryeministri nuk tërhiqe mjedjela tjetër do t'jetë ditë normale. Kryetari PD-s Vengjush Dako i dha vdylajve 4 leje ndërtimi. Rama pritet me protesta në Sarandë, Velia i votojmë ata që ndërtojnë jo djegin. Ishte për ndjekurit këstitret për 800 trashëgimtar, emrat e përfituesve. Lista me të afërmit e 300 të dënuarve, ata që marrin parat duhet të dorëzojnë certifikatën dhe numrin e llogarisë bankare në faqen 10 dhe në faqen 11 të gazetës shqiptare. Përgjimet dosja 339. Pyetet në prokurori deputeti i Partisë Socialiste që u përmend nga Bild në faqen 8. Meta i dërgon letër kuvendit, dekreti shmanga konfliktin civil në faqen 4. Përplasjet në KZ-n e Burrelit e Klosit, 2 protestues në burg, 4 në arrest Shtypie, tension në gjyq. Dëmet në aksidente për vlera deri në 100.000 lek, pagesa për 2 javë, rregullorja e AMF-s në faqen 6. Rregullat e reja për individët me më shumë se një kredi, kufizim veprimesh në faqen 7. Në suplementin Milosao, letra nga internimi politik e Dashuna Milen
Epistolari studiuesit Mark Ndoja në mes të viteve 60 në Zvërnet, përballja me Kosovën nga Meri Lalaj, Veti Ngarti nga Benandoni. Shohim dhe opinionet që vinë sot në gazetën shqiptare, i pari vjen nga Fatos Çoçoli në titullin Çunat problematik, në faqen 21 do të mund ta lexoni të plot këtë opinion. Opinioni tjetër vjen nga Bernd Regert, samiti të pashpresve dhe të paaftove për vendime. Në faqen 22 do të mund ta lexoni të plot këtë opinion. Tu kemi përfunduar pra me shtypin e shkruar, do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare, rishihemi vetëm pas pak me edicionin e parë informativ.